Edison, atëre, konkretisht, për çfarë, cili ishte qëllimi i balonave kineze? Në fakt u deklarua nga media amerikane, apo edhe nga media perëndimore, se në fakt balona kineze duke se si janë spione, apo mund të spiononi përsa i përket mjeteve apo zonave ushtarake amerikane. Por nga ana tjetër, zëdhënësi i Ministrisë së Brendshme në Kinë ka deklaruar se balona në fakt nuk kishte ndonjë qëllim as absolutisht kryesor përsa i përket zbulimit apo spionimit siç u deklarua. Thjesht ka qenë një balon e cila është lëshuar për të shikuar apo për të kontrolluar përsa i përket momenteve në mënyrën e motit të kohës dhe gjithçka që ka të bëjë pikërisht me motin. Dhe në fakt balona nuk ka qenë se ka qenë drejtuar pikërisht nga koha, nga ndonjë zonë speciale nga Kina apo me motor. Thjesht ka qenë një balon e cila ka qenë drejtuar nga era dhe lëvizja e saj nuk ka shkuar pikërisht atje ku ishte menduar, por agjendat atmosferike kanë çuar pikërisht në territorin amerikan, gjë e cila pra, në nuk fakt është kontrolluar, le të themi që të qëndrojë në territorin amerikan. Është lëvizur, është vendosur nga era. Sepse lind pyetja përse duhet të ishte në territorin amerikan balona kineze. Kjo është një pyetje në fakt që shtrohet shumë edhe nga mediat sociale kineze, e cila duke se në një farë mënyrë janë disi të pavarura nga media shtetërore kineze. Dhe mendoj që të gjithë thonë që përse balona nuk fluturoi pikën e Rusë në Rusi, në Kanada, në Meksik, apo diku tjetër, apo në Europë, dhe pikërisht në Amerikë. Dhe sipas tyre u deklarua sipas dhënësit Ministrisë së Brendshme, u deklaruar se balona nuk ka qenë e drejtuar pikërisht nga territori kinez me komanda apo me mjete të tjera dhe nuk ka qenë pikërisht me motor, ka qenë një balon e cila ka qenë me ajër, pra lëvizse nëpërmjet ajrit. Dhe duket se ka devijuar pikërisht nga vendi ku mendohej se do të shkonte që nga lëshimi në Kinë. Dhe duket se agjendat atmosferik e kanë çuar pranë territorit amerikan. Dhe në fakt nuk ka qenë absolutisht asgjë rrezikshme sepse edhe vetë media amerikane ka deklaruar se lartësia që ka qenë mbi territorin amerikan ka qenë absolutisht e parrezikshme qoftë për aviacionin civil, për sigurinë e njerëzve dhe gjithçka tjetër. Pra thjesht për arsye meteorologjike duket se balona ka lëvizur në një drejtim që ka qenë i papërcaktuar. Pra agjendat atmosferik duket se janë shkaktari kryesor i lëvizjes së kësaj balone brenda territorit amerikan. Po, kjo gjë nuk e ka bindur Shtetet e Bashkuara të Amerikës, madje sikur se ndoqim dhe nga materiali Edison, republikanët e kanë kritikuar Joe Biden se po tregohet shumë i butë me Kinën. Si ka qenë reagimet e autoriteteve aty, qeverisë kineze pas veprimit për ta shfryr balonën? E në fakt duke se qeveria kineze nuk është kënaqur me këtë veprim përsa i përket shfryrja apo shkatrimit të balonës kineze. Duke se Ministria e Brendshme apo edhe qeveria kineze ka reaguar ashpër në lidhje me vendim, siç e thash që balona nuk ka patur absolutisht asnjë synim spionimi sepse sipas tyre zbulimet apo spionimet me balona nuk janë të kësaj kohe, të kësaj teknologjie, duke që janë teknologji shumë e prapambetur gati 50 vjeçare që nga lufta e dytë botërore. Ndërkohë që nëse Kina, sipas qeverisë kineze, do të kishte ide për spionimin ndaj territorit kinez, thjesht fare mirë mund të çonte zbulues të saj apo nëpërmjet hakera apo teknologjisë shumë të zhvilluar kineze mund të bënte pikërisht zbulimin e territoreve të ushtrisë kineze dhe nuk kishte nevojë për balona dhe pikërisht kontingjenti për sa i përket kësaj balone për zbulime meteorologjike, kjo ka qenë edhe arsye e tyre dhe veprimi për nga qeveria kineze nuk është pëlqyer madje. Qeveria kineze nëpërmjet zëdhënësit të Ministrisë së Brendshme ka deklaruar se edhe Kina nëse do të marrë shbaja apo çdo vend tjetër një vendim të tillë për të lëshuar qoftë balona apo qoftë mjete ushtarake, aviona apo gjithçka tjetër, duke hyrë ilegalisht në territorin kinez pa një paralajmërim, pa u identifikuar dhe pa bërë një kërkesë, do të qëllohet pa paralajmërim për çfarë do lloj arsye, nëse do të hyjë ilegalisht, qoftë nga shbaja, Kanadaja apo nga çdo lloj vendi tjetër, por sigurisht që përqendrimi më tepër ka qenë pikërisht ndaj Shteteve të Bashkuara, të cilët sipas qeverisë kineze duket se janë denoncuar ashpër sa i përket lëvizjes së shumë të avionëve amerikan për sa i përket gjirit të Tajvanit dhe pikërisht Kinës kontinentale, ku kjo është një nga pikat kryesore teksa u tha që nëse balona jon ka patur pikërisht synime për kërkime meteorologjike, avionet e SBA-s gjithmonë janë shumë pranë brigjeve të Amerikës, brigjeve të Kinës, gjë të cilën ne nuk e kemi bërë kaq të madhe dhe nuk i kemi sulmuar apo ti kemi shkatruar këtë avion, edhe pse janë në brigjet e Kinës.